me kolegun Stafa. Përshëndetje Osman. Përshëndetje Ola, në fakt ka nisur edhe ditën e sot me protesta e banorve të Burxhullës. Ditën e sot me nuk i kanë lënë mundësi apo nuk kanë kërkuar që të flasin përpara kamerave, por kanë nisur me një reaksionin e tyre, siç duket këtë herë ka edhe fëmijë të cilët janë me banorët e Burxhullës, të cilët kanë bllokuar tashmë rrugën që lidh aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza me autostradën Tiranë-Durrës, pra me atë që njët ndryshe edhe si pra zona e Kasharit. Pra janë banorët të cilët ditën e sot me ndryshe nga herët e tjera kanë marrë edhe fëmijët e tyre. Do të ndjekim pak sa ato se çfarë ata deklarojnë, duke qenë se kjo duket si një protestë ndryshe ku punojësit e policisë po mundohen që të t'i largojnë, duke qenë se tashmë është krijuar dhe trafiku në dy anët e rrugës, duke qenë se në protestat më parë kemi parë një anë vetëm të rrugës të bllokuar, por këtë herë banorët kanë po tentojnë që të bllokojnë të dy anët e rrugës. Shumë bukur, nuk u bote me ligjin e parë. Herën e dytë, filloi për të duhur nga e para, me vje, përgjigje që i qo, është këja, arëshës. Dhe i thot, ju lutëm, ne jep një informacion, thot, mbi banesë personit, po jo themi,
Ja, zotot. Në emër të zotë morëm koni në vijim të shqytimit të praktikës e referuar i marit të talizdor të përbëzuar në vendonë në objektit, rezulton se kjo objekt pozënot në avërgjit të projekti mjetuar të haqët të monë kashar, për sa më sipër dhijon për të duhet legalizimit. Objekti kërkohet nga në jujt të në konfirmoni, nëse kjo objekt të notës ja, nga projekti i rrugës. Ta shtë këthimi përgjigjës që ba, arësheja, se kam ka që kohë 6 muqe nga e këtë problem. Dhe jenë shteset firmosme nga atëcit përkace. Republikës Shqipëris, autoritetin rrugohë shqiptarë, detërimi praktikimit strategik operacional sektorit sigurimit toks, agencijës e tore për shpronësim. Për të një detërisë vendore, kamë zvorë pra të hipoteks. Pra në autoritet të ndoshës para qitë shkesë me numër aqë e kaqë. Por, dy gjonë shi, se që thotë, në përmjet të cilës përvimin e përshëduet të legalizimit të ndërtimit pa leje të subjektit më rëmë koni, kërkohet konfirmim nëse ky objekt preket nga legalizimi projektit Thuman Kashar. Por sa më pra imagjinoni, autoriteti rrugor nuk e disi si është projekti rrugës, dhe ashtë kërë nuk e disi si është projekti rrugës. Kush e di projekti rrugës, pra e kuptoni që këte projekti rrugës nuk e ka. Ashtë kërë që duhet këtë hardën për të certifiku gjithë pronat ose ku është gjurë ma rrugës, të një të punë ka dhe arëshe se nuk e di. Pra njën atje si hullin topin, i pasojnë. Pra imaginoni se sa atë është kjo, shtetë, e kuptoni, pra përgjigjit e këtyre dy zotërive, se si vinë, ku du të shkojnë të kërkojë unë, më thuni mu, ku du të shkojnë të kërkojë se ku është gjurë ma rrugës, ku është projekti rrugës, e kuptoni që rruga ju kam thonë që ditë e parë që është pa projekt. Dhe sot aktualisht ne flasim, pra, është muaj i 6-170 protestë dhe nuk ka akoma projekt rrugë. Pra, më thuni mu, që duhet bëjmë me këta banorë? Pronët nuk jenë saksume, banesët nuk jenë saksume, nërkalimet nuk jenë saksume, linjën të rekrutimit nuk është saksume sepse kanë ardhë për ta pa dhe nuk bëhet në gusht del vendimin për të luajt linjën të rekrutimit. Ku do shkojnë? Imaginoni pra, unë po ju themi që ne po sillna kaq njerëzisht, kaq të kulturu dhe kaq të eduku në protestën tonë sa nuk mund ta imagjinoj kush, dhe shteti bësi hir me ne se kur duan me nishu vekamet, pse unë nishu përdusin, ku do bëhet porti? Ha? Pse unë nishu vekameja? Dhe për banorët e përdun nuk unë nishova. Ni, duhet kuptoni gjë, ha? Se ju kam thonë herë, kur e kam nisur protestën e kam nis me kom tok, nuk e kam nis me kom majer. Pa ditë ku është ligji dhe ku është rregulli. Po ju themi gjë. Në zonën tonë tu, vlera për 1 metër trull është 51.407 lek, metër katëror. Zonat të cilët thot dhe Elvis Berberi, që janë të njëjtë tokët, fushpreza e ka 32.000 lek metër katëror për trullin. Pra lu 20.000 lek të vjetra, zonë pra për trull është zonë industriale. Pse nuk e publiko shteti? E kuptoni ku luhet hilja? Dhe këto kujtën se ne jemi kaq të mefshët, kaq të mefshët e jemi e se... Sa nuk e kuptoni? Pra, këj shtet, po temi kërko në shdo mënyrë për të abuzu, për të... Na, në përkom, për të drejtët tonë e një timi se si është pra këj vendim për të zhvillu këtë rrugë tu. Dhe ne nuk do të rritë nga kjo. Me fjarë pa bo marveshë si që kemi kërku. Vlerë në pronsë, certifikim në banerë dhe pronëve dhe rrugët si do kalohën. Me fjarë në pjesën tjetë ku nuk ka projekt rrugët, do ketë rrugë dësojë dhe ku e në nënkalimet. Që ju kam thonë, bi kalime nuk bonë, sepse i bi. I parë është të që vjeshë kërkohën me rrugë në rrinësis.